Jemi në Glamurzon me një të ftuar shumë të veçantë, i cili ka qenë edhe më parë në këtë limuzin, në fakt në një limuzin tjetër tani që mendoj xham. Po ka qenë limuzin më vogël realisht, kjo është më e madhe, më komode, më e bukur, me shampanjë apo çfarë shampanjë? Kishte shampanjë. Po s'ishte si kjo. S'ishte si kjo. Kjo është më e mirë. Po, më e mirë. Kështu që pas ke bërë lekë. Mirë se merrte. Rrofta ato Selvia. Gjani, je pjesë e një filmi të ri. Një film horror. Kërra jote e parë si aktor, sepse njërë si menager VIP-a, shtani si aktor. E ke nisur këtë karrierën shumë me seriozitet, apo ishte thjesht një projekt për qef? Realisht, ishte ko pandemie, kur unë e kam pranuar pjesën e rolit. Unë në fakt e kam pasur qef gjithmonë, ose qi vogël kam pasur qef që të meja pjesë të një film, po një film horror. E të kisha rolin kryesor. Ndërkohë që unë në ai film jam i maskuar dhe nuk dallojmë që jam unë, okay. Sepse kam rolin e kanibali. Ishte e vështirë, nuk e dija që domthonë kishte aq shumë ngarkesë, kishte stres, kishte anë psikologjike të ngarkuar, sepse do futesh në rol deri diku te kanibali, si nuk e kuptoj që kisha. Jo, e kisha, domthonë po isha dhe i maskuar dhe nuk është se e fokusova shumë. Por arrita perfekcion, arrita shumë perfekt, krenar shumë që i luaja për krahë Buja Siriu. Kështu që doli sukses. Ka 2 vjet që kam bërë xhirimet aty filmi, ka dalë fillim kinema, por tani ka dalë YouTube. Kështu që filmi quhet Lugina e Djalit, mund ta përmendësh. Patjetër, suksese. Si po mbyllet ky vit për ty? Jemi në 2 muajt e fundit. Me ngarkesë plot, më shumë ngarkesa është pjesa sepse më vazhdoi ritmin, si në sezon verë, si në sezon dimri, njësoj me pjesën artistike ose si drejtori artistik, që merr me programin artistëve, dhe kjo është ngarkesa më e madhe, se do të koordinosh datat, do të koordinosh artistët, do të shohësh se çfarë pëlqen publiku, plus që konkurenca shumë e madhe klubeve në Tiranë, edhe kështu që po ja arri atë qëllim që dua, dhe besoj se do të dalë, se gjithmonë kam dalë. Por vazhdojmë beqar. Po gëzuar për në beqar. Gëzuar, po. E tha, për në. Të shoh sa me një artist me një tjetër. Edhe në fakt, për ata që janë pak më pranë artistëve dhe ja njohin zakonet, e din që artistët të nxin jetën. E vërtet, deri diku, por që është gjithmonë është, domethënë, nxirja e jetës është si pjesë figurative më shumë sepse të nxin jetën edhe për gjatë një bashkëpunim për të mirë, për dalë më e mira, jo se të nxihet jeta me kuptimin e keq, thonë. Por që janë kërkesat e tepërta dhe të shumta që dalë ajo gjëja që duhet më e mirë. Po, në rastin tënd, lodhesh ndonjëherë nga këto kërkesa? Lodhem, por ndonjëherë i bëhet me dëshirë dhe me qejf sepse në fund të fundit ky është profesionin që unë kam zgjedhur, ajo është puna e tyre, kështu që në momentin që shkojmë mirë me njëri tjetrin, atëherë arrihet çdo lloj gjëje siç duhet. Kështu që së bashku me Xhanin do të kalojmë tani në një quiz dhe do të zbulojmë raste që artistët i kanë nxjerr jetën aty. Ndjekim siklën Rikthehemi në Glamour. Më tregon rastin e fundit që të kanë nxjerr jetën, ajo tre shef famshme e tri docave, Flori, Bruno, Klajdi, pavarësisht ata, në mendimin tim janë artistët më pozitiv, po flasim në aspekt punë. Nuk është se më kanë nxjerr jetën, por po janë nxjerrën jetën Florit, sepse jam duke shkruar për ditë pothuajse Flori kur do dalësh koncert, Flori kur do vish koncert, Flori kur do dalësh koncert. Dhe kam që në kohën kur ishte pandemia, Xhan duhet të kaloj pandemia sepse nuk jam gati tani dhe më vonë vazhdojmë. Vazhdoj pra Flori kur dalësh koncert. Flori më tha, do të bëj blog, po mos më shkruaj më për të bërë koncertin sepse do të njoftojmë vetë në momentin që dalim koncert. Kurse Klajdi me Brunon, kur jam në Sarandë ose në qytete tjera, e kam shumë të thjeshtë të bëj bashkëpunimin, kurse në Tiranë është pak më problem, sepse normal artistët kufizojnë shumë të pjesa e dalës në Tiranë, pasi Tirana është metropoli shqiptare kudo ku ndodhen, edhe është pjesa pak të dalat me kufizim, pjesa koncertet. Dy shefin e Msola. Shumë çunat mirë, shumë miqtë mirë, më lodhin shumë edhe këta po që më nxin jetën sepse jam gjithkohon që duhet të dilin në emision, duhet të pranoni emision, duhet të flisni për jetën tuaj. Finemi e thot ok po, pasaj e ndryshon direkt, thot e nuk kam kohë vëlla, jam shumë i zen, kam projektet, kam bashkëpunimet, kam çdo lloj gjëje, kështu që të lutem, thot
një herë tjetër për emision. E marr prapë, finem, duhet të shkosh në këtë emision sepse më kanë kontaktuar. Edhe të lutem shko se është emisioni mirë, e si është gocë mirë për shembull ose gjëra të tilla, kupton? Edhe thotë të lutem vëlla, thotë do një herë tjetër, aman thotë se diçka flas, çfarë do them? Ja, okay, projektin e pëlqen, këngët tim e pëlqyen, po ju pëlqen fansave, koncertet po i bëj për çfarë? Them, ore fol për jetën tënde, për gjëra të tjera. Okay, do shkoj thotë. Pastaj. Po nuk vjen kurr. Jo, do vi. Që finë mbaj mend, kështu që tetri do vish. Kur të kanë nxjerrë jetën për herë të fundit muzik? Me muzikun realisht kam pasur edhe afrimitet duke komunikuar edhe në privat. Një herë për një kërkonte për bashkëpunim me mikun tim, dhe realisht unë në kohë rekorde realizova për takim, por që nga që ai nuk ishte valë si duke dhe se internet në Shqipëri, dhe kjo ishte problemi që ajo pritja për 8 orësh, e tonë, ajo mua më dhe hep, a sot e nesë nuk dhe vila nga fjalla, është tonë që përshë për bashkëpunim. 8 orë pritja? Po, duhet ashtë, jo unë, dhe të pritja personi që pjesën e bashkëpunimit. Di që jeni miqë shumë të mirë me Tajnën, por në një moment që ajo ty të kanë nxjerrë jetën? Nuk më ka ndodhë me Tajnën realisht. Më shumë ka ndodhë me Rinorin, se sa me Tajnën. Lirin është menaxher i Tajnës, por ideja është që jemi jo, me Tajnën jo, s'kam ndonjë këshu. Gjithmonë, çfarë kam kërkuar, ka qenë korrekte, çfarë kam, çfarë kam biseduar, që s'kam. Kida. Asë me kide, nuk kam, është shumë pozitive, shumë e dashur, e këton është ajo artiste, e këton që edhe të kesh diçka, e këton për t'ja thëmë, për t'ja shperë, nuk ja thua do, se përse është shumë pozitive, e dashur edhe s'ua hasë, po ja thëmë, po se nuk po ja thëmë, mos është mira, po është keqë, edhe nuk kam, është rinë pozitivitet në vetë gjithmonë. Melinda. Me Melindën në fillimet e karierës të vetë ose në fillimet e bashkëpunimit të vetë ku kam pas me Melindën, ka qenë një siklet, sepse hyrja në fillim fare Melindës dihet, kur është futur në muzikë që ka pasur një fërkim ose një shkëndim me saj dhe Tajnës, edhe unë kam pasur afrimitet më të madh me Tajnën, dhe kur më është dashur për koncert Melinda, më është nxirë jeta në atë kuptim fjalë, dhe sa kam rritur që të flas, të komunikoj që jo, pavarësisht se punën është punë, unë e kam si biznes ta quaj, kështu që nuk mbaj krahun asnjë të aspektin e këtij rasti, thjesht është gjë tjetër se kë respektoj në privatësi, dhe është gjë tjetër me kë ashtu, që unë jam gjithë, po jemi për punë. Edhe pasaj është okej, do më thëmë po thua që ajo nuk pranon të ftesa nga ty, telefonata nga ty, vetëm për afrimitetin që ti kishe me Tajnën? Po, dhe kjo jo 100% telefonat, sepse nuk kisha telefonat direkt me te, po kisha me stafin e saj, por edhe unë nuk merja dhëtë inisiativin që ti shkruaj, sepse do më dukshe sikur do më priste me këmë të para, kupton edhe... Si ndodhe, të priti me këmë të para? Jo, ishte e kundër ta, jo. Thjeshtë është këtër përgjia direkt, faleminderit, respekte, edhe shifemi së shpejti në koncert, kështu ka qenë komunikimi i parë. Dhe pasaj e kemë të ndorë, kemë takuar. Por e në parë kemë takuar, ka qenë Halloween, unë i kam qenë i maskuar, nuk e kam ditur që kam qenë unë. Më vonë, kur kam baruar performansë, kam tërkuar që jam Gjani, edhe aty është tangur, e kupton, po ka vite kjo. Përshëndes dhe Melinda shumë bajzemi. Era e fundit, që mua më ka bërë qefi Noizi, është koncerti në Korç, sepse mund të them që Noizi s'ka qenë kur koncert në Korç, edhe mund të qenë era e parë ajo koncert bashkëpunim që unë i bëra Noizit me ambientin atje, edhe ka qenë një sukses, ka qenë një zhurmë e madhe, edhe mua më bërë qefi shumë, sepse unë Korç është vendlindja ime, edhe më bërë qefi që një artist që është me standardet shumë të mira, mund të them që po njifet dhe në Europë, të vindë të përfundojnë në Korç. Dhe kështu që ka qenë, jo nxjerrje jetë, po ka qenë, si ta them ndryshe, këtë nxjerrje jetë, si më përkthehet ndryshe. Të ka bërë të lumtur. Po, edhe kjo është reale. Por që Rigelsi realisht, ose Noizi, është i vendosur shumë për gjërat e veta, kështu që duhet të jesh shumë i matur, shumë kujdesen për gjërat që diskuton apo flet. Sepse nuk është shumë e lehtë që të bësh një bashkëpunim me Noizin. Stresi. Mik prej shumë vitesh, e vetëm ajo që mendoja unë që mund të më nxinte jetën ishte bashkëpunimi që do të bëja koncert në Sarandë për mbylljen e sezonit Noizi me Stresin, por në moment që mora iniciativën të shkruaj, sepse këtë e kam pasur në plan që një janar, edhe ka qenë koncert i parë buj i zhurmë në Shqipëri, kur i kam kontaktuar Stresin, kam thënë që do të bëjnë koncert mbylljen po dhe ish me Noizin, oke, vëlla, tha në rregull, dakord, ngela.
marr shënojit me dobim e stresit po dakorta pa tjetër. Edhe aty do të thonë se është mendim e bëu gati për vish mangët. Edhe mora gjithë ato kamerat, gjitha do të thonë filmime gjitha, tash do më bëni një gjë që mua të më bëni një super buj. Here fundit që mund ta ketë nxirë jetën, letri vula. Me Ledrin, njëti si martis e ti ka pas marrë shumë të afërta, po e vetëm e gjë që më... Kuti unë, që mund më ke nëzirë jetën Ledri, është vetëm se... I kam, më duket se i kam thënë që duhet t'jesh aktiv bro sërish me postime, sepse... është rikëthuje shumë seriositetit në Instagram, sepse Ledri ka qenë komplet ndryshe, më shumë aktiv, normal është familia, kariera, ka shumë angazhime, diskutohet, por jo se më kanë nxjerrë jetën mua, thjesht në diskutim. Kapital ty. Mund ta quaj nxjerrje jete, jo, por mund të them që neglizhencë, se kemi lënë gjithë ato herë për të takuar për kafe ose për dreka, edhe me dalë me bisedu, edhe i ka neglizhuar. Edhe aty për shembull më kanë dhuruar mesazh që kanë thënë mbaje mend të që kem kot me shaka. Ndoshta s'të ka qef në fshetësi xhani ku e di ti. Jo, s'është kjo. Ideja është që ai ka angazhimet e veta, ka gjërat e veta dhe nuk është se unë i kuptoj shumë mirë këto gjërat, po ideja është që ndonjëherë e kupton kur dua unë që jam i li, në fakt ka të drejtë, sepse kur kam vajtur, kur kam shkuar në Kosovë që më ka lënë takim për të takuar dhe më ka pritur në filament, unë kam vajtur një 4 orë me vonesë, se kush e di ku më fluturonte truri, më në çdo vend, por kur kujtova unë, edhe nuk ka faj se tha mbaj mend të që tha që erdhe me vonesë. Dhe po vazhdon po e paguar. Hera fundit që mund të ta ketë nxirë jetën Dafina, duke qenë se jeni edhe miq. Më ka ndodhur një rast që ata për çdo lloj gjëje kur kanë diçka që mund të organizojnë me marrin telefon xhani, na gjen për shembull një mundësi për këtë gjë, për këtë gjë do më pyesin. Po. Dhe unë realisht i kam sugjeruar do bëni pushime pas sezonit veror, do bëni pushime vet bashkë me Gikun, ose me Gencin, edhe unë i adresova diku, edhe nuk ishte ajo gjë që kërkonin ata, nuk po i përshtatse ajo gjë që deshin ata, dhe shkuan në një vend tjetër. Dhe Dafina dhe mund të jetë mërzitur me mua, edhe mund të ketë pak qefi me mua, por ajo e ka, domthonë, edhe e kuptova, domthonë që unë nuk e kisha bërë me të keq ose mund nuk e kisha. Ti mundova për mirë. Mundova për mirë, pastaj e kuptova që kishte diçka qef, diçka tjetër, e kupton edhe aty, pastaj e kuptova si ishte muhabeti, po prap nuk i ngeli hatrin me mua, nuk i ngeli qefin me mua. Vazhdo shoqërinë shumë të mirë. Hera e fundit, që mund të ta ketë nxirë jetën, Donald Veshaj, duke qenë se dikur dhe nuk mund të keni folur xhani çka ka ndodhur. Donald, dëgjoj tani këtu me vëmendje. U bën një vit që kanë bërë Big Brotheri. Kemi një vit të mëngjes pas Big Brotherit, kemi thënë që do pim kafe, e kemi lënë për takuar sepse ne nuk për një kohë shumë gjatë nuk flisnim. Edhe do takohemi sot, takohemi nesër, ka kaluar një vit dhe ne akoma s'jemi takuar, akoma s'a kemi pirë kafen dhe akoma nuk i kemi dhënë dorë njëri tjetrit, vetëm thjesht kur kemi rastësuar një koncert në një klub këtu në Tiranë kur doli nga Big Brother. Kështu që Donald, kemi folur para sa ditësh, më the do të marr telefon për kafe, nuk more dhe nuk i bie më telefonit tënd kurs atje tjeta. Dhe leç nuk i bie telefonit Donaldit, po është i vetmi që ma ka nxirr jetën, sepse unë si Donaldin dhe Romeo unë do fort, kam pasur shumë hyrje dalë familjare. Kem shkuar si vlezër, pavarësisht se ishin në hatër mbetje pa nga unë, pa nga ata, neglizhenca, ata kërkonin, ata pasa vazhduan karirën e tyre, unë vazhduva drejtimin tim, ndërsa një moment që kur Donaldin e pash Big Brother, edhe u mërzita në fakt kur shprejta ato gjërat e vetë për familjen, për gjërat e veta, dhe kam qenë prezent në shumë gjëra, edhe smuturia pa reaguar dhe atje do më dhe fillovi dhe ajo pjesa e patime që unë u takua në fillim e Romeo. Që që mbaj me ndër në Lëvishaj se më ke lënë në rejnë një vit. Mbaj me ndër. Këtu do jemi, atë e Ester. Një vit shumë të ka duruar shpirti Gjani. Më shura fjala. Gjithë se si e kam mikë, është mikë i mirë. Okay. Edhe është më pozitiv se e Romeo. Si mbajnë që goja, e pata tha e me ndoj direkt e thotë. Gjithë si është mi dashur, është më... Më pozitiv, Romeo jo se është pozitiv, por Romeo është më neglizhent. E kupton, është ai kapriçok shumë ai thon lart. Edhe është kështu e kupton, në dy binjak normale. Po që pse ha Donaldi gjithmonë nga unë nuk e kuptoj. Se e di shumë që kleçka e këtij muhabeti është Romeo. Me atë pa të mos marr veshin e parë. Me atë. Me Romeo ne kam gjithmonë unë. A jeni takuar? Po po, me Romeo ne takuar me Donaldin jo. Pyetja e fundit për këtë pjesë, inshallah nuk është se ke një listë të gjatë, më trego herën e fundit që ta ka nxirë jetën Ester Biliku.
Apni pa kondicionerin. Filloj tani. Shikom, jo se Esterim ka nxirë jetën, por një nxirje, jo nxirje jetën. E para punës një herë, po ta bëj publike këtu, pse moshe nga Instagrami? E para. Kur para 2 vitesh? Po. Kam hequr shumë veta dhe pa dashje. Ti dikon këtë do montazh ti të doj se kam dorë. Unë ta kam thënë këtë. Po ku të ta bëre prandaj çfarë thoja? Era e fundit që është kjo intervista sot, kemi 2 javë me Estin që thotë do vish të diel, do vish të hën, po kroj fare të mërkur, po gjithsesi të mërkur ndonjë problem hajtë shton. Po gjë, e di si është mohabet, do të njoftoj vetë, tha, sepse i kam shumë ngarkuara këto. I thashon Ester, po pse dukem kotun ty, thashon. Po jo gjatë mos ma merr për këtë, ose kot, po ideja është që me ty kam konfidenca, kam shoqëri dhe rregulloj mohabetin këto, sepse janë disa njerëz që nuk i kanë, po jo kameramani, ndodhi që nuk e di kush ishte në transazon. Me jetë gjatë fëmia. Por që do ta kuptoj që edhe unë të kam thënë me jetë gjatë personit, po thuaj të vi sa më shpejt të pusem la bazhirimet, e kam të pusem mirë. Ama të kam respektuar, kam ardhur në klabe, kam ardhur në klabe, kam takuar direkt. Hë. Ke çfarë thotë zota më re vesh unë isha aty për shembull? Jo, valla jo. Janis, po më dukesh komo, çfarë ke? Jam rrisin në shtëpi. Po rriu më si në shtëpi, atë ishin në atletet prit. Na, bëri limuzinën pis. Oh. Ishte në shtëpi, po ky e mori. O bo bo. Po pse me e po me Shikom. Me çorapet grisura vjet në intervistë, seriozisht e ke. Do të thënë që po të ke çorapet e grisur, ke fat në dashuri. Po jo ai shumë. O bo bo. Shikoj tani, nuk e di. Nuk është faji im, është faji Ester, sepse e diton, zito, hajde, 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 dhe ku kam futur kemë në qorapës, duket që nga grisur, se shiko si këta. Një moment sa të veshit Gjani, këpucën do të kalim njërë në rubrikën pyetje hot, urgent atlete. Ta pjene me? Po jo, mori! O, sotë Rubrika pyetje hot. Ti e di si funksionon? E hëngër e specin të intervista më parshme? Jo, se isha i mbrojtur edhe në kaluar. Seriozisht, këto të përvëllojnë. Po ta them se të kam shok se të ftuarve tjerë nuk ja them që të shovim që galat këtu, po është e vërtet të përvëllojnë. Mundo! Mundo që të jesh i sinqert dhe të përgjigjesh të gjitha pyetjeve, okej? Okay? Patjetër. Me cilin nga artistët ke patur konflikt dhe akoma nuk flisni? Ka masin sepse me gjithë flasë, dhe nuk është se kam me dikë konflikt dhe në flasë. Edhe në që se kam pasur konflikt me dikë, ka qenë që është i momentale dhe flasë. Me cilin ke patur konflikt dhe flet? Përveç Romeos dhe Donati që në fletë. Nga që ata i kam shumë miqë dhe i kam shumë thjesht i thejmë atë. Një konflikt, me majku në fakt kem pasur një konflikt, nuk flisim për një kohë dhe flasim. Qëfar në dhe që në? Jo, thjesht, nuk ka qenë diçka, ka qenë kështu thjesht më shumë mos marrveshje. Nuk është se ka qenë diçka drejt për drejt me dismeje aty apo koncerte dhe aty. Ka qenë kështu kur hyn njerëz të tretë kështu më radhë. Cili koment nga ndonjë artist të ka ofenduar? Kjo komenti për shembull që çojtë në programin mos e aty edhe shaj po në mua. Se kemi gati gjithmonë. Jo, kjo është, jo, është, është koment, po jo, ajo është gjë më negative që mund të thotë një njerëz që në vend të vlerësohet, të merr sipër të mirë që. Kjo është e mirë, po. Se të tjerat nuk është nuk kanë pasur realisht, ose nuk është ajo koha që të bëj komente mua kështu po ashtu. Po, edhe është gjë që s'duhet të thënë sepse nëse ka një gjë realisht unë e vlerësoj shumë të ty është telefon xhan ti bish në orën 12, thua më duhet kjo për 3 sekonda ta zgjidh, për 3 sekonda. Po, shumë. Është për të vlerësuar se njerëz të tillë janë trallë ditë të sotme. Artisti më mendje madh në showbizin shqiptar ose artistja, cila është? Mund të them mund ta them për mendje madhësi sepse mbase nuk e njoh karakterin ose nuk e di tipin ose nuk e njoh si natyrë, po Mera i Strefit ne tani nuk është se kam pasur ndonjë afrimitet apo komunikim, edhe kur kam rastisë koncerte ka qenë shumë e ftohtë, nuk e di dhe më zhdukur si më mendje madhësi ose nuk e di. Se me tjerët kam pasur shumë, ose në basën e tjerët kam shumë relata. Ose në basën s'ka edhe jo interesin që ishte me të gjitha, apo vetëm me ty? Më bajme në koncertin e fundit që kemë rastisur, po thuaj se ka qenë e trequr nga të gjithë, jo se
ka qenë vetëm e një specifikisht. Nëse nuk do të ishe menaxher VIP-ash, çfarë do ishe? Çfarë do ishe për në jetë? Shikom, në fillim fare kam qenë sportist, i arrita qëllimi tim, më vonë një futa menaxhimit, i arrita qëllimi tim. Por çfarë do të futesh tani dhe të arrish qëllimin tënd? Duke vënë re që njerëzit duan sa më shumë gjërat fani, duan sa më shumë gjërat pornografike, më shumë do zgjidhja një film porno ose aktor porno sesa gjëra fani komerciale, sepse ajo fani tallen gjithmonë. Kurse të paktën po i futesh një film porno, do të thoshim më tër. Po mirë, nuk çfarë të pengon ta bësh tani? Po thjesht po pres të kaloj edhe pak kohë, të kaloj edhe pak kohë me pjesën e menaxhimit. Dhe pas ta mendojmë. Në moment që do na bira i vrulli, ajo euforia e qikur shmërisë. Të fokusosh në një karrierë të dytë? Po pse jo, sepse duke pasu pasysh Holanda për shembull. Ne kemi festuar 100 vjetorin e pavarësisë, Holanda ka festuar 300 vjetorin e pornografisë. Edhe pse duhet të jemi, domthonë, nuk e kuptoj. Të gjithë duan të bëjnë sikur janë civilizuar, bëjnë sikur janë europian, po ndërkohë që nuk është asnjëri europian. Sepse akoma ka thashë theme, akoma ka fjalë që pse u lidh kjo me këtë, pse u nda me këtë, pse u bë kështu, pse shkeli kështu, pse veshi këto, kështu që Europa është. Ti do sjellësh emancipimin në Shqipëri. Po pse jo? Aktori i parë pornografik në Shqipëri. E bëj, megjithëse bëhet se ata që dëgjojnë të marrin për Shqipërinë një vit më domsojnë, të më bëjnë kështu trup. U të nona pasaj. Me cilin artist ose artiste ti nuk e ke marrë iniciativën të bashkëpunosh dhe pse? Në fakt mund të jenë disa ose edhe ka dhe s'ka. Tani po më ndërmend me Rinën nuk kam bashkëpunuar kur. Balaj. Po. Pse? Nuk e di. Mbase më është duke shumë e vogël në krahasim me moshën time. Po edhe të tjerë nga të vegjël, por nuk e di s'më kanë gjetur. E vogël. S'më kanë gjetur ndonjë mua, s'më kanë gjetur ndonjë mua beti. Nuk e di pse. Gjoni sa jeti? 30 në kokë. E që përnë si kur sa e 30, e 5, 4-5 vjetë me madhe. E po, sa di, nga që ose më është në trup me vogle, këtë në është më dukur si fëmije, këptone, dhe nuk e di. Jo, nuk e di, në basë edhe mund bashkëpunoj me vonë, po për momentin s'kam punuar kur. Cile nga vezat e showbizit ka karakterin më të vështirë? Shikom, unë i njoftë të gjitha personalisht dhe njoftë nga afer, nuk e di pse kam atë imin që çepi kështu. I njoh nga afër dhe kam tjetër lloj muhabeti marrëdhënie, por për një njerëz për të afruar nga jashtë pa i njohur, me karakterin e vështirë, mund të them që edhe Dafina është shumë serioze, është shumë e matur, është shumë e zgjuar, është shumë domethënë edhe e dashur, por që ka karakterin e vështirë sepse për shkak të viteve eksperiencë që ka kaluar dhe për shkak të çdo lloj zhurme, e kupton? Mundohet që të jetë më e tërhequr për shumë gjëra se normalisht për fëmijën e saj. Po nga djemt, cili ka karakterin më të vështirë nga artistët meshkuj? Mund të them disa, sepse siç përmenda edhe Dafinë, mund të them disa sepse mund të them që karakterin e vështirë mund ta ketë edhe Ledri, edhe Noizi, edhe Moziku, edhe Flori, sepse janë shumë të matur në gjërat që bëjnë, prandaj mund të jenë karakter shumë të vështirë për njerëzit, sepse për ne që bashkëpunojmë është ndryshe, por për njerëzit nga jashtë mund të jenë karakter shumë të vështirë, e kupton? Sepse kanë ngarkesa të tjera, kanë gjëra të tjera më shumë se sa mund të mendojnë njerëzit. Këtë thuaje me shifër, cila është përqindja më e madhe që ti mund të kesh marrë nga një artist? Përqindja më e madhe që mund të kesh marrë nga një artist, mund të ketë arritur edhe deri në sa shifër dhe shifër, kështë e di qëfar? Po thuaj. Po edhe pak nuk janë, po mund të arritur edhe në 2000 euro. Së shtë një shifër kështë, pëse sa do ti? Ose sepse për brezin e lartë është shumë kot, për brezin e urtë shumë e lartë, kështu që unë kam qenë shumë i knaqë kërë kam marrë. Por në Shqipëri është shumë e mirë. Po, ajo ka qenë arritja me madhe që ka marrë nga artistë. Cili është momenti më rinqethës i jetës të nda? Po më rinqethës është, okej, unë kam qenë fëmi kur unë nga jeta babi, edhe nuk është se, e këtun, moshën 7 vjeçare nuk është se ti e kupton. E kupton se, nëhën, kur jemi një prind,
këtë vazhdon ta kuptosh kur ti rritesh, e kupton në moshën nga mosha 15-16 vjeç dhe më vonë e kupton që ti do kishe nevojë për një përkraj ose për një mbështetje, gjë që unë nuk e kam pasur kur, sepse gjithmonë i kam marr iniciativat i kam marr vet, duke biseduar gjithmonë me mamin. Mami ka qenë si nën, si babë për mua. Gjithmonë më ka këshilluar, gjithmonë më ka mbështetur për çdo lloj daljen time, për çdo lloj iniciativën time, për çdo lloj bashkëpunime, për çdo lloj gjë që kam marr unë përsipër. Jam shumë krenar, jam shumë i lumtur. Gjithmonë ndjehet mungesa, por që duke kaluar vitet, duke përforcuar vetë si njeri, duke arritur qëllimet e tua, kuptohen domethënë që edhe disa gjëra mund t'i arrish edhe vetë me sforcare, me lodhje, me stres normale. Edhe un kam pasur momentet e mia të ankthit, të depresionit, të cikletit, sepse nuk ke njerëz si të kesh krah, dhe në moment që ti mundohesh që të kesh, do doja shumë të kisha një vëlla më të madh, edhe do doja gjithmonë që të kisha një mbështetje, të kisha një diskutim, jo se nuk jam i lumtur që kam një motër shumë të vogël se un, por që do doja shumë të kisha një vëlla më të madh, sepse për krah jam mbështetje, jam diskutimi, një këshill, kupton, edhe gjithmonë e kam dashur të kem miq si vëllezër, por që jam zgjënjur shumë dhe nga këta miq. Kështu që them domethënë që çdo gjë do ta vazhdoj vetë dhe do eci vetë dhe nuk dua të përkushtohem më në shoqërira apo të jap shumë rëndësi njerëzve, sepse zgjënjimet kanë ardhur njëra pas tjetrës, edhe kështu që do vazhdoj siç jam. Edhe pse është shumë e nevojshme të kesh shoqëri, shumë e nevojshme të kesh miq të mirë që të gjenden në mënyrën të keqe. Unë jam aty që gjendem kujdo gjithmonë. Le të dalë një person thotë që Xhani nuk më është gjendur. Gjithmonë gjendem. Por ka dhe raste që edhe unë ndonjëherë aq që kam hap, aq që kam mundsinë, edhe nuk është se unë jam zoti apo jam dikush që unë të bëj. Jo, çfarë ke në dorë? Unë jam më kotë. Kjo që kam bërë maksimum, nuk e di tash. Nuk dua t'i kthej këtu në moment. Kush të do të do, kush të do s'të do. Dakor. Cili është kujtimi më i keq i jetës të nda? Kujtimi më i keq i jetës time ka qenë kur un kam përjetuar ankthe apo në mënyrë depresive nga njerëzit, nga shoqëria prapë. Sepse këtu e kam pjesën që un jam zhgënjur shumë, kam besuar shumë, jam gjendur shumë, kam bërë maksimumin, gjithmonë domethënë kam edhe njerëz poshtë që mua mund të kenë dashur, mund të kenë vlerësuar për njerëz që unë i bie që s'më kanë vlerësuar, edhe ai zgjënim më ka kaluar edhe në tip ankthi. Sa ka zgjatur kjo? Po mund të them me edhe një vit e gjysmë. Një vit e gjysmë. Domethënë jo 100% ankth depresion, po më shumë ka qenë si ta them si diçka kur fiksohet diçka, edhe ka dhe ankthin dhe depresionin brenda. Ti e di që është pjesë rubrikës pyetje hot, që si që unë të vura në vështirësi, unë mundova po Xhani, si që thash, e pa ta tha, ju përgjigjet i gjithave dhe shpëtove nga speci, për është pjesë rubrikës nëse ti ke në një pyetje që mua më vë në siklet, mund të ma bësh ose më shpëton nga speci. Po ta është speci na? Po su përgjigjet dhe të ha? Eko për, sa pyetje mund të bëjnë të një? Ose më shumë? Do 5, 6, 1, 2, 2. Pyetje që të bënë gjithmonë, edhe janë kurioze. Plakat e lagjës, kur do martoj e testi? Nga 30-at. Dhe pse sa vjeqet ishte? 26. Kështu që 4 vjetë koka este, në 4 vjetë do studioj, do dashuroj, do takoj personin dhe princin e ndarë. Do njof, e para, do njof. Do më pëlqej, do lidhem, do dashurohem, do fejohem, do martohem. Masa vetën 6-7 vjetë ashtu? Po jo, pra 6 hapa isha dhe e bim për 4 vjetë. Të arrisim njërë të fazë e njofis që të në mbushët mëndë e pasë të me bërgjit e tjera. Po vajte sa unë? Ti Xhani, kur do martohesh? Kusha i vogër të da nga 30-at, po tani nga 35-at. Se me shkë vej ka lezet, femra duhet në zitojnë nga halës edhe unë nashu e ka me shetë. Dalim nga rubrika pyetje halë. Jemi në minutat e fundit e emisionit Glamour Zone, Xhani kam një sfidë për ty. Para se të bësh sfidën, unë e di që gjyshja e Estrit ishte fikë gjithmonë intervistat, edhe do ta përshëndes dhe dua t'i them që nëse kam folur disa gjëra që mbas edhe nuk të pëlqejnë, dihet sepse kshu kërkon rinia sot, jo se jam unë kshu. Dëgjoj, për adet është i papar. Është një shenjë e listë. Xhani, njihesh për ekstremitetet e tua në ekran. Do të thënë, je një nga ata të ftuar që unë realisht e quaj komand. Xhani, që kur e merr telefonin, thua dëgjoj, je i lirë ditën e shtunën, ç'tunën, dielën, tënën, martën, kur duash ti, Iliria mund.
i them dëgjoj se kam ca pyetje kështu më zgjerë sikla pyet ç'të duash. Realisht emisionet janë marketing për këtë. Është marketing dhe është që ta shfaqësh veten siç je. Dakor, edhe kjo. Njihesh i ftuar pa tabu, i ftuar i rehatshëm. Por, dhe për ekstremitetet e tua. Cili do ishte ekstremi më i madh që ti do bëje në ekran? Kjo është sfida. Te emisioni jo dhe thua? Jo, shko te emisioni tjetër dhe bëja ati, po ta mendosh këtu, po këtu pra. E kuptoj, shko, tani realisht, ne të dy bashk njifemi me shumë kohë, jemi miq, jemi koleg nuk jemi, po jemi miq, kemi afrimitetin e të folës, komunikimit, kemi atë, se të themon, konfidencët bashkë, se po të ishte ndryshe. Gjani? Unë do kisha një propozim ndryshe, por... Njërë Gjani mba u këti, Por që, s'kam si e them propozim, s'kam si e bëj kru që është... Mbështet. Ishte shumë faleminderit për intervistë. Nuk mbështet fare, nuk lëviz nga inati. Mbështet ose i delulit e plati. Ky është ekstremiteti. Gjani, ishe shumë knesi që të kisha të ftuar në Glamour. Shumë faleminderit për ftesën. Unë gjithmonë që vite ty jam shumë rehat, shumë i qetë, edhe realisht mund të them që komplekset vetëm të ty nuk i kam, ose vetëm të emisioni jot mund të jem dhe që flasë pa doreza, sepse realisht kur janë në studio të më dhaja, jo kompleksohesh, jo si të rrish, jo të ishi ngusht, jo po prit të del kjo tatuazhi, kjo që dhe të ishur, edhe këshu. Sukses të të gjithë botës, shumë valdi gjithashtu. I meriton dhe unë e di që do t'i kesh. Të kemi Shqipëri pa mbota e hy. Tash më ka ardhur momenti që të kalojmë tek i ftuarimi i dytë, është një nga politikanët më të shquar edhe më jetë gjatë, është një rubrikë e re emisionet Glamour Zone. Vjen për herë të parë, por do të dalim nga limuzina, nuk do të agjyrojmë më këtu. Shohim se çfarë do të ndodhë, sepse për herë të parë do të kemi mundësi të shohim një politikan për balë një detektivi. Sa e sinqert është ai? We'll be right back.